Chiamo tu allo, poi ne esce con l'ola di scala. Tocci! Tocci, pa! Angeblich. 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 Ich bin auch langweilig. Yes, I am langweilig. Mihime nai cheek life, mamir. Me zaya botpak. Cheek, ceva cheek ai mei, spodime ca. Ashtë të bo, rjeti, se që të punë kalëcan, sa ashtë të bo. Kanë e potë, kanë e ajo. Ina pak me bo. Oh, Përshëndetje. Përshëndetje flakron. A jeni mirë? Çfarë flakron? Çfarë thon? Flakron? Po do flak, Unë jam flo. Flakron. Po për mirë thash, flakroni të flakron. Oh. Sa? Fash se po pse ku ke gjujtur të gërtë morta? Ke gjujtë e Keli? Ua, di shumë ku thash se po gjuja të kërtë. Albasit që të sa nuk qulli me Albasit. Se më ti se këtë rullë e vele ti. Gati në zona. I bana i mirë. Borem që te flakërën mirë te. Mirë jam një bërë, gjavolet të loja me. Te në portët me nkjelin edhe me burimi, veç mi posi vlasni. Po të li burri që të eshe më birri. Borem a i mirë. Mirë flakërën te. Që e mirë. Albasit te. Arisa Tako, kush e di qaloj shumë tire duhet i eshti, qaloj zhurë dhe qaloj barbonaci duhet i eshti, që as foto tate nuk e si dhe të të të. Se një fermë që ka bëtë dhe një fermë që është bukuroshe, pa kanoj zoni bërë. Një të me foton e vetë edhe jep edhe opinione, opinione barbonaci që mu nuk më duhet fare. Sa shpejt po hujnë. Po të një përlogaqe që përlogat e kanë vëndit e përlogat. Këtë përlogat pasyre të qëfore është. Qëfore është e pasyre që atje? Urdra? Çfarë pasqyre asaj apo në shnerë e tu? Po të gjithë pasqyre e rrubullakët. Nas po e sha. A, si, që do të qoj mu që do të tregoj? Jo, jo, se burimi u më shtini. Jo, burimi, jo. Po, shumë të më gjithës. O, flakro, ku jeton ti? Respekt, në apëm. Kristina. Mannheim jetaj, ti? Ku? Gjermoni e tonë është qytetë Mannheim. Po si e tha në München? Mannheim. Mannheim, jo München dalon. Mannheim. Tiranë jetoj, Tiranë në Shqipëri. Pra? O, jo nusha, ti si e mi për sotë. U t'ja një loj, ka shok. O flakron a kishë po t'loj gunja qa? Po që pak vetë, po qenë. Ka desht me pos, aba kreti në habit e ta në vesh, tak, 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 tak. Ja, si drita aty. Gjullë, unë një atë rëqit ka.
O, Jona. E dinte. Gjasht lule. Ai njerë, sa të lule. O, kurti. Mbrana njerë, mbrana. Kuri ma shtë lule. Edhe tre. A, dhe droni verdo. O, kam të vogle, o, e sa i përsa. Edhe poshtë e pëna kroni, breshkan. Edhe poshtë e pëna kroni. Gjendion, o, njerë. O, me një lule, me një lule. Po njës, dilale ka një pasita. A, qas. A, ta lidhë në zhime, hajde një. Qa do bësh? Po gjujte në njërën mi, po gjujte në gjujte që mi bo. Ta lidhë në zhime, përim të një mëngjesë dhe të vesa u ljodha, murë revesh, murë rathuji. O, njërën, hop, hop! Qërë qa për jone? Bravo! Qa për ti? Fali lojë se janë pasit! Qa për ti? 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 Qa për fama? O qa për ti burimi i vogël? Qa për ti burimi i vogël? Qa? Futja, futja, futja! E fjerol! Nuk kam jeri. I'm so sorry. Qa për ti burim? Kaldëm. Qa me vore, s'pa i kërgjë. Qa për ti burim? Ure bilin kam 875 pik, jo si shive që jem një 4 tenor. Po ti ka për të flakroni, qa ka pesh me busë, e nga bashkë skuadrë. Po ti du të marrë kukurje, ti ka për me kudeshtari nore. Po ti du të full me mund, du të më bashkëpunuti me mund me më ljuhin. Po prit se mund të viti kush në fundë dhe me lojo, qa të bëjun? O, bërim kini me morë, pa dyshim që kini me morë, mësë ja unim, veç du të me po sobër. Qa të të pas? Sobër, durim. Sobër, sobër, durim. Sobër. Sobër, sobër të lamin. Urdhra? Apo min? Të flakrojë si po kuptoj fare njerë, kjo nuk e ditë. Si Fadili! Jo, pëse Fadili në kuptoja. Ama e sënë të kuptoj ti. Më mirë, sa ti ishe kuptu? O flakrën, se jina në live me Albasitën, kesh me burimin, u më tha Albasita, o jullo drita, din që shumë dënë Albasita, kështë ka nere, veç kërka bu burimin, për kepi thë u, o jullo drita. Iku të rëkri Fadili. Libonme është dritë. Kështë gjenë dhe, ke burimi. Njohën e bile kotrë e njërë, ka njohën e shkëri. Bravo, tu edhe lune në burim fixt, edhe lune njërës të mi të aplotësurë, se do ishe 400 pik pa lune të mija. Qa me bot është? E, bravo, qa me bot është? Qa me bot është? Jo, jo, po që të përës. Ta dhërë të përës. Ta kështë të qarë. Ani që një unë e ti kam pjesë duhe, ka i qimë pika, si kana? Ja. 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 Nuk ka. Ja. Ja. 25 veta, o grupi, sa na duhet, 2000... Po, ku me gjithë? 3000 duhet, se duhet me gjumë ma shumë, se gjumë në ku të shdoj. Ha, dhe më slep. Geralda. Jo, Albasita, jo, dëpë të këmë sot, pas ka rohë fama për sotë. A i bërë në qëllë, bo. Gerardo, milionero, too much money. Ropë dhe këma kaloj flakroni, o, zot. E, ma, Albasita. Hajde, s'ka problem, 23 veta ju e më shtypi pak 3 herë të ekrani, vetëm like. Ti blek nuk e dita, me thënë. Me këto TikTokat që më qënë, i pikshet. Vetëm lakë. Hajde hajt lakë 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 lakë. Lakërani keqë i e ta dish. Se? Shumë, hajde shumë i keqë është. Ole di pëse se burimi asë qaj njëri e ka telefonin nga e këshyrë që a shkuj njerës të one. Pa lohë i ja. Pa shalohë ka. Në unë e ka, pa shalohë i ja. Po përma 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 p Nuk e di, arabisht. Pse, a ke komente negative ti shë... Po thua shtu? Flakron? Zito, ne po... Burime... E di one me qka ko burime... Pse e danë në ngutë se kështu? E din burime... Nuk shkun ke koshte one fleqa dhe shka. Okej, it's okej, rreku. Se përder sa po lume njëri tjetër, të ta respektojmë njëri tjetër, me ndaj. Jo, ne respektojmë TikTok gjithë kanë. Jo, jo, qoftë edhe për komentet, po flasa. Jo, komentet e unë e kërë dëshka të keqë, nuk shkru. Okej. Normal, shaka e këshu mu të bëjt, po... Veshë borinë ka në rejmu, që e thojnë i vugil, ashtë small, po tjetër shka... Jo, Albasita, për zote, kjo është që shumë i mirë, edhe njësë negative kjo me heri le të zonë, edhe jo thëtë pëse për komentarë, o këtër i bën hurë. E ka për skrinë e jau qëtë aty. A, okej, okej.
O si me lorë me të ofendu ty oj Albasit. Jo, s'ko shonsa me të ofendu. Bila Albasit, bo vjeni nati që s'ja kalzove pasyren. Se bo të para kule. Kam të edhe 5 lule, lore pasyren t'i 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 edhe 4, o s'kam të vokla. A dhe lule, lule, lule. A dy, njerës. Pas lule s'ke vërë. Një lule. Nga të sumë kështë? Që dhe Big Brother marë janë të bogu sa të hone. Në me sonë të Big Brother. Pse s'po më gjumë mu kërkosh? Pse s'po më gjumë ka një Big Brother? Mua kështë, për s'ka njerës e atë pa Big Brotherin. Oj, Fjeroll! Qa jë garant e ka u bobën guvernatur të bankës? Jo, veç ka pore shumë durim. I ashtërë të zëvëti. Më lënë me pore, ne, se ty të më lejë edhe në, po... No, ashtë... A më qëtë bine... A më qëtë foto? Me pore kështu me të më lua? Po, dhe? A ti s'ashtë problem? E mu, me të krejt. 200 euro njeri, po ti ma ka 20 euro... Ja, se dhe të mishë dhe... Vesh 10-20, 10-20 që t'vi. Jo, i goti jo kështu kur strala. Ne me? Oh. O, ta o, ta o, ama t'putë njerë. E me Albasit shumë e kam shok një punë. Mene, diskoteke na pat njoft. Së kështu... Kur, pa diskoteke? Koso. Kosovë, dikën. S'pëpëj nga reklama, s'pëpëj nga reklama. Po dhe... Qa qyteti në Prishtin? Prishtin, po. Po që me poshit bërimin të po t'work. Në zonë klab. O, me për dhjo. Lit. Ja, lit i s'është Fush Kosov. Ja, që aty është në dhe? Ja, valla, s'është Fush Kosov lit i. Ja, rrëti, po. Va, po s'është me Fush Kosov. O, ti i do këtë në Fush Kosov, se i do këtë largë, oj Albasit. A ja kona era Albasit? Po, ka kështë. Albasitën e këm ponë duplex. Pa, duplex në zonë, kam shënë... Venom i kohi e kësoj me shku. Në Venom, kam shënë, pa, kam shënë. Më përqenë në... Jëmë vinu me është diskoteka, ja. Më përqenë në Prishtina për jetë natë, shumë të forte kënë jetë natës, për zotër. Edhe në Tiranë është jetë e natës, mi. Jo, bre, në Tiranë rrinë gjithë. Por zotën e malë pëtën, Gjosh Sabojt, kishit ju muzikë. Ama nuk ka lidhje, nuk kërcej, nuk bëjë rikë shumë si gangst, nësi pa lidhje, a kupton, nësa Kosovë krejt kërcejt, quna, goca, më përqen kjo, pidi, kur vitë ka Kosova, lele, bro, kur rinë shumë të rëndë, këtu, me shkujtë në Shqipëri, shumë rëndë. E vërtet, kam qenë Tiranë, jam do një notë. A ke pa dojë qumë të kërcy, Tiranë? Jo, për zërë, a vojzat të qeshë. A për vojzat, jo jep dërën ishë. Vajzat pao, po mu përqen dhe qura për kërcu, s'ka doj gjë. A ma ishit mira, po mujti me nxonë, drejt e... A tjera Alba, thank you, drejt. Po, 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 po! Uaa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 a
gjujtje si janë gjej. Astruci. Me vërte? Pa, shta zotin ju. E kishe marve një bipik, që shku 3100. Pra në ullojen. Pa, o blek. E ke tranu për Alpen. Arin që shto me ke prisi asu. Dhe kur ja morin një ujen, që shto me të. Që shto me të. Kush beti asu, Liburni? Bo, se veta. Ai de cred like. Nu că poți să ți-a dat iat like, pentru zotin. Ce se pret calcet toil? Se die că borem care e poate MVP de porți, dar e poate ce apcănen me 5 lule. Oh, ciao. Astruci. Ciao, mo. Fare dert. Piola halos khadeq, inshallah zdes. Ciao, mo. O ciao, mo, ciao, mo, du mo zemër. A dhe me knua? A e shef? Sa bukur po këdoj? A e të nësja? Po qa po thumër, e? Albasita, dhe më do nënër Albasita me bu mjanis me knu ta gërdi të muzikën, bo blek. Yes, of course. Oh, blek.
No. Of course. Yes, of course, thot. Okay, tresh. O burima, do marrësh do i lojë zero pikësh? Jo, valla, s'ka. Nga bërë për hise. O Fjorba, faleminderit. Fjorba, thot, Fjoralba, ore. Fjorba, Fjorba, leqa është të qorba, qorba, Fjorba. Ka marrë një po torba, qorba. Po qaj...